vetë ato 20 vjet që ka ndodhur. Drejtorat e ATK-s, komandantat e policisë, drejtorat e FSK-s janë në parti politik. Pra të kenë vëllëta? Jo s'po të falim hiç. Kush është në OKP? Njerin që keni pas kandidat për deputet. A jeni në qeveri që 5 vjet? A jeni në qeveri? A keni pas 50%? Morët që 5 vjet, vetë ato 20 vjet që ka ndodhur. Që 5 vjet, çka ki bë? Apo sheqi edhe drejtorat e ATK-s, komandantat e policisë, drejtorat e FSK-s janë në parti politik. Që 5 vjet, shtetin, institucionet i ka pushtetin, ju jeni ka pushtetin. Kandidatin që keni pas për deputet. Absolutisht. Edhe çfarë po vlet? Pra të kenë vëllëta? Po jo të lutna. Jo. Jo s'po të falim hiç. Pse më të fal? Kur s'po të konvenona fal. Kush është drejtori në ATK? Institucionin më të rëndësishëm financiare keni njerin që keni pas kandidat për deputet. Kaç? Kush është në OKP? Njerin që keni pas kandidat për deputet. Do të thotë kjo është. Madje keni tentuar edhe zyrën kombëtare të auditimit me kop, zyrën kombëtare të auditimit. Pa mobe, kush është atë? Unë ka tash jo, keni tentuar. Keni tentuar. Që kjo fjala keni tentuar. Kam qenë komision i ndërruar. Komision për zgjedhjes keni tentuar me shtik taçi që vendos me shtin zyrën të auditimit. Nuk i ka kaluar, e keni marrë keni çuar të kjo. Kjo është argument të institucionet e sigurisë edhe drejtësisë i keni pas krejt juft. E tash që 5 vjet çka keni bërë? Edhe në telefonata. 5 vjet çka keni bërë? Po të vendosëm ty pe kryeprokurorin kryetar të një qyteti. Po Presidenti çka keni bërë drejtori policisë, shef mbrapa smundesh. po me drejtorat policisë, me komandantat FSK-s, me kryeprokuror shtetit në përpartit juve. Që Sovjet. Gjithë. Sot që 5 vjet. Drejtori atë kandidat për. More që 5 vjet që jetë ti për shtet çka drejtori atë kës një që keni pas për deputet. Faleminderit. Jo, aktualisht e keni. Po ju kërkoj